Edhe je fitu si 50 euro nga dyqani Leila Shop, ku mundesh me shku me tërheq, mallra, beo, çka do, produkte bio. Ku kjo? Në Kaçanik. Përshëndetje. Si je, ai mirë? Mirë jam, si ju jeni, mirë jeni. Mirë, faleminderit. Jemi vre emisionin 05. Pse je son Ferizaj ndru? Unë nuk... Pse jeni prej nga jeni fillimisht? Unë jam i lidhur në fshatin Koshara që 52 vite jetoj në Ferizaj, po. Ferizaj. Po. Në rregull, apo më tregon pse ke dalë sot këtë vikend? Pse doli në qytet? Po dola me një mekun e nejta edhe la me shku, dikun me pa. E hala nuk më duhet qarë për qarë, mas drejke du me shku me pa, një farë vdekje, po. Po, a nejta dhe tash me një kafe që me një mektimin, po. Në rregull. E që tash dollëm për, po në drejk nuk shkot në pa kërkun, mas drejke du me shku me pa. Ashtu. I ndëru. Unë jam këtu për me i dhuru 50 euro nga dyqani Leila Shop. Faleminderit. Ku aty ke produkte bio, edhe unë t'i dhuroj ty vetëm për respektin që unë dalje me bashkëbisedu me mu. Faleminderit. Kur do kuponin, Po. mboje kuponin për kamerën edhe je fitu si 50 euro nga dyqani Leila Shop, ku mundesh me shku me tërheq, mallra, beo, çka do, produkte bio. Ku kjo? Në Kaçanik. Në Kaçanik atje? Po. Po. Me këtë kupon shkam vlerë 50 euro, merr çka do. Përshëndes. Po në Ferizaj, jo. Nuk kam Ferizaj. Jo, ha? Jo, kaloj mirë respekt. Faleminderit, inshallah shkon puna marr ju. Inshallah faleminderit shumë. Po shpresoj që kemi na shiku tash tutje. Tung, zot mirë, tung.